هي جنة طاب وطاب نعيمها. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، الله نفلن درائم وبتن بريتي جيث هرندين فالية ودزم كركوين. Përshëndetje datë më të begatshme, gjithë herja dërgojmë të dashërit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes e tij, shokëve të tij, si dhe mbi të gjithë ata të cilët e kanë pasu dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e kiametit. Besimtarët e nderuar, sot inshallah me lehen Allahut do të flasmi për një temë që është shumë e veçantë dhe që është shumë e dalluar. E që na si besimtar dhe si pasues të rrugës e pejgamberit a.s. me këtë vepër shumë duhet të jemi të veçant dhe shumë duhet të jemi të dalluar. Ajo temë është sjellja e mirë, karakteri i mirë, morali i mirë. Si cili leta din prej nesh se sjellja e mirë, karakteri i mirë është i lavdruar për çdo gjuhë, është i zbukuruar në çdo vend dhe mbetet për kujtim për mendje e ti në çdo kohë. Allahu subhanu wa ta'ala, kure ka kryue njërin, shikoni se qëfar nderi, qëfar respekti i ka bërë. Kur Allah zavëgjel ju thot me laqeve, unë do ta kryoj një njeri prej balte, prej dheju, dhe pasi që on ata e kumë përsos, e kumë bogati, edhe t'i adhuroj shpirtin nga ana ime, ju atëhere i përullin i ati. Në shenjë e respekt. Pra Allah Azza wa Jall si shikoni se çfarë respekti ka bo për krijesën njërë, thët nga ana ime ku t'i adhuroj shpirtin. Edhe ju me laqet që Allah Zogjel i ka dalue me laqet nga të gjitha krijesat, që kur Allahot nuk i bajnë mëkat, kur nuk bajnë shime, qka thët ju t'i përullin i ati në shej e respekti. Pra shikoni se si Allah Zogjel në kanë dëru. Edhe shfarësili Allah Zogjel ka bërë me neve, në mes vetës e ti, duke thonë që shpirtin do t'i adhurojnë nga ana ime, dhe meleket duke i përkull njerit, atëherë na, nëse nuk e dina këtë vlerë, nëse dalmin nga norma e moralit, nëse nuk jemi të sjellshëm, nëse nuk jemi të edukum, Allah Azza wa Jall ka thonë në jetë tjera, atëherë njeri bëhet më i poshtër, bëhet edhe më i ulti, bile thot bëhet edhe sikur se kafsha, thot edhe më i devijum se kafsha. Wa laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Thot ne kemi kriju njerin në formën më të bukur, në formën më të mirë. E kemi dalluar nga të gjitha krijesat. Mirë po ai kur nuk e din këtë vlerë, kur nuk e din këtë nder që Allah Azza wa Jalla ka nderuar. E ka bon njeri, i ka dhon logik të shëndosh, ja ka mundësue me ditë qka është e mira, qka është e keqja, qka është moral, qka është edukat, qka nuk është moral, qka nuk është edukat, edhe a i sielet keq, bati pa moralshëm, bati pa edukum, thët e kemi zbrit, e kemi bo prej të ulteve ma të ultit, bila në jetin tjetër thët, sikur se kafshët edhe ma i devijum se kafshët, Allahu na ruajt. Muhammedi a.s. e shani dit një shok të vetin edhe e lavdram që i kish emnin El Eshaq ibn Qais. Thë ti i ki ditilsi që i don Allahu a.s.
dhe i donë pejgamberi alayhis salam. Thot oj dërguri i Allahut, cilat janë ato cilësi? Thot është butësia që e ke, që kjo është edukat, kjo është sjellje, kjo është moral, kjo është karakter dhe që e ke durimin. Këta cilësi janë të lavdruara, që me këta njëri bot i edukum dhe bot i sjellshëm, të të ki butësin. Njerëzve kur ti takoj shi butëshesh, nuk e ma qerën 500 kile. Njashtë të të ke edhe durimin. Thët këta i dënë Allah zogjel. Thët oj dërguri Allahot, a onë e këto vetë ju kënë fitue, apo mi ka dhuru Allah zogjel, thët Allahot i ka bën natyrshmëri. Thët elhamdulillah që Allah zogjel, mi ka bën natyrshmëri këta dhe cilësi, që i dënë Allahot dhe i dënë për nga meri a.s. Pra nëse Allah ta ka dhuru një të mirë, që prej natyrshmëri si e i budh dhe i durushëm, thuj elhamdulillah, se ki sahabi ka thonë, elhamdulillah, që Allah zogjel më ka begatu me këta ditilsi. Mirë po është arsije, nëse dikush thot vallajune, qashtu e kam në të shmëri, më koni vrasht, me pas qeren e shtremt, apo mos me bu sabër, se kështu e kam në të shmëri, kjo nuk është arsije. Se thot Muhammed sallam, inna ma le ilmu bi ta'allum, thot dhja është në duke kërku dhije, duke u mundu me mor dhije, po ashtu thot edhe butësia, edhe sjellja mirë është kur njeri mundohet duke u boj sjellshëm, duke u boj but, thot a i cili vazhdimisht e kërkon hajrin, e kërkon të mirën, thot Allahu kam i adhurue, edhe a i cili vazhdimisht largohet, mundohet që të largohet nga e keqja, Allahu ka me rujt. Pra sosht, arsije për ata i cili, thot vallaja i natyrshmëri e ka që më koni but, edhe më koni dërushëm, a one s'muj më koni but, s'muj më koni dërushëm, se qashtu e kam natyrshmërin, ja, nëse e keqashtu natyrshmërin, duesh me ndryshu, pra nëse s'ta rok, ka thonë më abe se nam, atëherë mundohë me mësu, se kam e të dhonë dhja. Nëse s'je i but, apo je i vrasht, mundohë më koni but, se Allahu kam e të bot but, edhe kam e të bot sjellshëm. Nëse e kërkon hajrin, thot me senam, Allahu ka me të adhuruë. Nëse donë më largu pisherit prej të keqës, Allahu zogjel ka me të larguë. Edukata, sjellja mirë, morali, vërtet e ka vlerën shumë të madhe. Më këtu dallu Muhamedi a.s. kur Allahu zogjel e qoj mëshirë për mbar njerëzimin, që edhe mëshira është pjesë e edukatës. Abu Dharr, i cili ishte në atë kohë ende pabesimtar, i tha vllavit vet, dil tha ndëgjoje këtë Muhamedin që Zoti thotë e ka dërguar pejgamber, se çka po i thirr njerëzit. Dul edhe erdh, tha njerëzit i ftojke, pos që më besu Allahun ja edhe mu largun nga idhujtaria, i ftojke edhe për normat e larta të moralit. Pra ti i cili thret në rrugt e Allahut Azza wa Jall, që njerëzit me besu Allahun ja, pa tjetër duhet ta kesh moralin, pa tjetër duhet ta kesh sjellën e mirë, duhet ta kesh edukatën, të jesh i butë, të jesh i mirë, të jesh i sjellshëm, mos të rrenjsh, mos të trastosh, se kretë të janë pjesë edukatës dhe sjelljes mirë, nëse dënë vërtet me pas sukses, ashtu si ka pas sukses i dërguar jonë Muhammedi a.s. që sot mbar bota, e morin shembol për nga merin sallallahu aleyhi wasallam. Mas shumë ti që njeri ngritët lartë, është me edukat, është me moral, është me karakter, me sjellje të mirë, kanë thonë për para. Thët atë të cilin fisi i vetë nuk e kanë ngritë, e kanë ngritë morali i ti, e kanë ngritë sjellje e ti, apo sa njeri thët e ka pas fisin e njohër, e ka pas prejardjen e njohër, e ka pas familjen e njohër, mirë po s'ka qeni ngritur. Sa njeri që se ka pas familjen e njohër, se ka pas prejardjen e njohër, mirë po thët edukata e ti, sjellja e ti, karakteri ti, morali ti, e ka ngrit. Thët një poet,
Lejse ljetimu limen fatë dhe validahu. Thët nuk është jetim atit e cilit i kanë vdek prinderit, po jetim është ai cili ka met pa dije dhe ka met pa edukat. Kjo është jetim i vërtet, sa i cili ka moral, ka sjelje të mirë, ka karakter të mirë, edhe nëse ka, nëse nuk e ka nonën e babën, sa është vërtet jetim? Vërtet jetim është ai cili ka met pa dije, ka met pa edukat, ka met pa sjelje të mirë. Allahu na ruajt, Allahu na përmisoft të gjithve. Allahu na mësoft që të jemi prej atinëve që gjithherë kemi shembull rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe na vërtet, nëse dëshirojmë që të jemi të suksesshëm, patjetër duhet çështjen e parë, mas besimit në Allahun azza wa xal, mas udhëve të Allahut azza wa xal, ta kena moralin, ta kena sjelljen, ta kena karakterin e mirë. Mas shumë ti që janë dallu të parët tonë prej pejgamberëve të Allahut azza wa xal dhe gjeneratat që kanë ardhur pas tyre, ka ardhur që janë dallu me moral, me karakter dhe me sjellje të lartë. Shikoni shembullin e Abubekrit, kohën kur ishte i smut Muhamedi alayhis salam, tha le ta fale namazin Imam Abubekri. Nuk ishte let me dal mihrabin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirë po ishte urdhër i pejgamberit alayhis salam, edhe vazhdoi ke duke fal namazin Imam Abubekri, Allah qoftë i kënaqur me ta. Një ditë ishte bo gati dhe dul në mihrab, kur e pa duke ardhur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, që i kishte afër shtëpisë me selam gjithë me xhamin, edhe u largua minjere Abubekri nga turpin, nga marrja që e kishte prej pejgamberit alayhis salam, se si me dali imam kur është duke ardhur Muhamedi alayhis salam. Mirë po Muhamedi alayhis salam bani me shenjë dhe tha: del, vazhdo, se anë nuk muj me dal. Prapë Abubekri nuk dejke me dal para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra shikoni se si çfarë edukate kanë pas ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbasi kur e kanë vet, thot ati e më i madh, a Muhamedi alayhis salam, ndëgjoni çfarë sjellje, çfarë shprehje, çfarë edukate. Thot Muhamedi alayhis salam është më i madh se une, ndërsa ne kum lind para ti. Pra e me vite ish më i madh, po i vi ke turp me thonë që unë jam më i madh se ai. Tha Muhamedi alayhis salam është më i madh se une, ndërsa ne kum lind para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këto janë shprehje që duhet ti din çdo i ri, çdo besimtar, çdo nxënës, çdo kush që vërtet ku thot Muhamedi alayhis salam, Allahu i dën normat e larta të moralit, edhe nëse diçka duket e vogël, po është prej sjelljes, prej edukatës, dije si këtë e dënë Allahu azza wa xal, e dënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sjellja e mirë, edukata e mirë gjithherë ka pas bereqet, ka pas të mira. Muhamedi alayhis salam ju thot shokëve të vet, nëse thotëm rini një njeri i cili vjen nga Jemeni, e ja cakton emrin, e përkujton, e cek me emën, thot kërkoni lutje për ti, se Allahu azza wa xal ja pranon lutjen, ja pranon doan. Se i thojnë për shkak thot se është i sjellshëm ndaj prindërve të ti. Shikone çka do të thot morali, karakteri, sjellja, edukata e mirë edhe me prindër. Pra thot Allah ja pranon lutjen, doan se është i sjellshëm ndaj prindërve të ti. Pra edhe na nëse dojmë që Allahu me na ngrip, me na bo shembol, edhe mi pranu lutje tona, që ti lutemi Allah të zogjel, ti jemi bamires, ti jemi të sjelshem, ti jemi të edukum dhe i prinderve tanë. Thët Muhamedi a.s. nuk është prej neva i cili nuk i adlin vlerën plakit, nuk e ndërën të maqmin, dhe njashtu nuk është prej neva i cili nuk e mëshiron fmin, pra plaku ndërohet, plaku respektohet, ndërsa fëmija mëshirohet. Kështu na ka mësuar Muhamedi alayhis salam, me këtë sjellje që e ka pas Allahu e ka ngrit në dynjë dhe në ahiret. Dhe nëse dojmë që të jemi të suksesshëm dhe Allah azza wa xal të na ngritën këtë dynjë dhe në botën tjetër, të jemi shumë të edukuar, të jemi shumë të moralshëm, të jemi shumë të sjellshëm, të jemi të kujdesshëm në veprat tona, fjalët tona, lëvizjet tona,
Pra mas pari ta regullojnë atë çështjen e mbrenshme me Allahun Azza wa Xhel. Me shpirt dhe me zemër ta dojnë edukatën, ta dojnë asjelën e mirë, sa është pjesë e besimit. Dhe gjithër ana i jashtme është adres asaj që e kena në brendësin tonë, që e kena në zemrat tona. Nëse ne jemi të regullum zemrat tona, që gjithdo se në bëjna për hirë të Allahu të zëvajgjel, Allahu kamën e regulluë qështjen tonë, kamën e regulluë jetën tonë dhe kamën e i botë të lumëtur, të knaqme në këtë dunja edhe më shpërblim të manë në botën tjetër. Allahu në mënsoft që gjithër të jemi të edukuar dhe gjithër qështjen e parë pas besimit në Allah në zëvajgjel, më obligimet Allah të zëvajgjel, për apa tjetër të jetë me neve edukata, sjellja, morali, karakteri, posaçërisht familjet tona, të jemi të kujdesshëm, se na po shohim se sot çish është sjellja, çish është edukata, an kohën prindërit, an kohën mësuesit, an kohën profesorat, të gjithë an kohën që sot s'kashim edukat, apo shumë pak ka me të edukat, thotë Allah Azza wa Xhel. Juaj e ledhina menu, oje të cilët keni besu, keni kujdes familjen e juve, keni kujdes vetën e juve dhe familjen e juve, nga zjarri gjehnemit, lën djekset e të cilët janë njerëzit dhe gurët, qka thët Ali ibn Abi Talib, Allah qoftë i kënaqur me ta, thët kia jetë ka kuptimin, edukoni familjet e juve, mësoni familjet e juve, kështu Allahu thot na ka obligu, kështu Allahu na ka ordnu, mësoni familjet e juve, edukoni familjet e juve. Ibn Abi Dunja ka qenë një prej dietarëve të njohur në atë kohë, në atë zaman, dhe udhëhecat i kanë qenë fëmijët me eduku te ky person, te ky dietar, si ja kanë ditë se çfarë vlere kanë dietarët. Se e kanë ditë që fëmijët e tyre mujnë mos me qenë të edukum, përshka kushteve që i kanë pas mira, kanë shkue dhe i kanë qutë të kitë dietar, mi amësu fëmijëve edukatën, mi amësu fëmijëve sjelljen e mirë, karakterin, për alët mbetet kjo porosi, për mu dhe për të gjithë juve, të jemi sa ma të edukum, sa ma shumë të edukajna fëmijë tonë, familje tona, nëse vërtet, dëshirojmë që me pakën atësin jetën tonë. Thëtë Allah në Kur'an, Rabbena, heblena, min e zvajgjina, vë dhurriyatina, kurrat e ajun. O Allah, në banë neve që na të kënaqemi me punën e grave tona, me punën e fëmijëve tanë, edhe në banë shembol për ata të cilët janë të devotshëm. Mos harrojna këtë dua, nuk ka më kënaqësi të madhe kur burri të shohë kënaqësi, punë të mira, sjellje të mirë në gruan e vetë, një ashtu edhe gruaja, kur të shofe mirësi, sjellje të mirë në burrin e vetë, po ashtu edhe prindi, familja, kur të shohë sjellje të mirë, karakter, kënaqësi në fëmijët e vetë, mos harrojna këtë dua. O Allah, na ban që na të kënaqemi me punën e grave tona edhe me fëmijët e tanë, edhe na ban shembull për njerëzit e devotshëm. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم.